Si po përjetohet ky moment ikja Silvio Berlusconit mes urrëties dhe dashurisë së italianëve për të? Mes urrëties dhe dashurisë italianëve, por në një moment mjaft të favorshëm për të djathtën italiane, pasi mos harojmë se Silvio Berlusconi, siç e the dhe ti, bëri një epokë gati 60 vjeçare në sipërmarrjen italiane, pra në fushën e biznesit, në politikën italiane, në fushën e medias së lirë dhe në të djathtën italiane, që ai i cili zgjodanoi të djathtën duke kthyer të djathtën italiane në forcë politike të kryesore si në drejtimin e vendit, ashtu edhe në zgjedhjet e mëdha politike. Mos harojmë se është kryeministri më rekord për ditët që ka qeverisur në qeverinë italiane, rreth 3339 ditë, pra është një nga kryeministrat më jetë të gjatë në historikun e qeverive italiane, por është një nga kontribuesit e asaj çka po ndodh aktualisht në Itali. Pra, kur Italia po drejtohet një koalicion i qendrës së djathtë me një kryeministër për herë të parë femër, siç është Giorgia Meloni, dhe mos harrojmë se kontribues edhe në këtë rol dhe në këtë premiat që ka Italia është Silvio Berlusconi. Por jetohet me një dhimbje, me një lloj reflektimi mbi atë çka figura Berlusconit edhe çka historiku jetës së tij